Nyja ujore e administrimit kanaleve të prejnve në banush të Gremirës ka dal totalisht jash funksionit. Ura rrugës për te kisha e shninit dhe tuka e banesave të zonës për resaj është shkatëruar nga prurje të rëmbyshme ujore të ditve të fundit. Nga anë tjetër e gjithë kjo nyja në gjatësin bi 200 metra është kthyer në vënd veturinash dhe inertesh. Banurët theksojnë se janë krijuar shumë vështirësi për lëvizjen e tyre, duke përfshirë si besimtarët katolik për te kisha ashtu edhe ata që kanë shtëpit apo tokat në afërsi të saj. Po kjo gjenja se tu kanali që vjen, derdhe në ujnë to, edhe bënushi proni që vjen, bashkojnë bashk, edhe me turina që hjelin, edhe është problemi që prishet ura. E kanë bojnë një ura këtu, po nuk është bojnë të manë si që duhet, në atë nivel që duhet me kenë, si që dhe me kenë ura i fje menel, për me kalu, edhe me turinat edhe ujtë. Mi është me në hë, në kanë ato këtë tu, shumë kohë nuk mundi marrin prodhimet vetëm prej kësaj ur. Ashtë toka, ashtë edhe kisha. Shumë njerëz vinë këtu për me shku të kisha, kthehen mrapsht. Nuk kanë mundësi për me shku. Po ashtu edhe na. Inshalla, nërhen, e bëj diçka për ne. Faktikisht një situatë e tillë është e pranishme në banush prej shumë viteve. Nuk kanë munguar rastet e ndërhyrjes së bashkisë së mëndësisë së madhe për ndryshimin e kësaj gjendje, por kanë qenë të pasuksesshme. Kërkohet një projekt tërësor që përfshin ndërtimin e urës në parametra normal, sistemimin e nyjes ujore, rregullimin e rrugës dhe pastrimin e inerteve dhe plerave, të cilat në gjendjen e sotme përfundojnë në urat e liçenit të Shkodrës.